Qeveria dhe Ministria utoroqen nga haraçi i padrejt për studentët, por nuk kanë plotësuar kërkesat e tjera. Ne nuk ndalemi, thonë studentët. Nesër vazhdon protesta përpara ministrisë deri në realizimin e plot të gjitha kërkesave. Flasim tani në studio me pedagogun Arlin Qori, mirëmbrëma dhe mirëseerdhët, dhe me zëvendës ministren e arsimit Besa Shaini, mirëmbrëma dhe mirëseerdhët. Përse vetëm një nga katër kërkesat e studentëve? Kjo ishte një kërkesë konkrete, ka qenë një kërkesë nga universitetet që ta vendosim nenin 4 të kjo VKM, për ta adresu një fenomen në cili i konsiderojnë nga ta i pamira gjushëm nga universitetet dhe negativ realisht që studentet të futin disa anë për provime dhe të shkaktojnë kostët që ishin të pamira gjushëm prej universitetet. Nga që kjo kështë qëllim që të realizon të diçka pozitive, po nuk ishte e til, si që pa me dhe nga reagimi studentve, pa problem e u tërhoqëm nga kjo pik. Për këto tri pikat e tjera, kanë kërku studentet, po përfaqësues të këshillave studentor, që të krijohet një grup punues i cili do të diskutoj për mënyrën më të mirë për t'i adresuar këto pikat e tjera. Ne jemi plotësisht dakord, ministri tha gjithashtu, po i presim emrat të na dërgojnë këshillat studentor që të fillojmë nga puna në momentin e parë që studentët janë gati. Profesor Arlin Qori, ju jeni një nga profesorët më aktiv sa i takon të drejtave të studentëve dhe jo vetëm në rastin e kësaj proteste. Konkretisht, studentët kërkojnë për gjysmim tarifash, kartën e studentit me gjitha lehtësirat, 50% të votës për të zgjedhurit në për universitete dhe disa gjëra të tjera. Do të sprapseni nga plotësimi i asaj pike që ofroi sot Ministria e Arsimit? Unë këtu nuk përfaqësoj ata mira e mira student, sepse nuk ka zgjedhur kush. Unë këtu jam si aktivisti i lëvizjes për universitetin, si një prej grupeve. Mendoj se ju keni qenë një nga zërat më Por nuk ka zgjedhur kush që përfaqësoj që në mbrojtje të studentëve. Por nuk marr mund të marrun vendimet për një masë të stërmadhe studentore. Unë mund të flas për atë që lexoj nga mënyra se si studentët flasin, diskutojnë, brohrasin e kështu me radhë. Dhe ajo që kam kuptuar këto ditë është që studentët nuk kanë për të ndalur dhe nuk kanë për të kënaqur me thërrime. Shikoni, VKM janë fjalësh skandaloze. Domthonë, është ai skandaloze sa vetëm mendoni diçka. Kosto i shtesë për një riprovim studenti është 2 lek të reja, sa 2 fleta 4. Dhe studentëve do të kërkoheshin mesatarisht 3000 lekë të reja për riprovim. Zonja zëvendës ministre tha që është një kërkesë që kanë bërë universitetet, unë nuk e di cilat autoritete bërë universitetet. Nëse kanë bërë bordet e administrimit, të them diçka. Me ligjin e arsimit të lartë, shumica dërmuese e bordeve të administrimit kontrollohen nga qeveria. Edhe në Universitetin e Tiranës, ku formalisht shumicën e ka universiteti, prap klanet brenda universitetit bëjnë që në kontrollin ta ketë qeveria. Po ju marr një shembull. Antari i bordit të administrimit të Universitetit të Tiranës është zëvendës kryetari i bashkisë. Tani imagjinoni dot se si zëvendës kryetari i bashkisë i bën propozim qeverisë në emër të universitetit. Dhe ky problem lind me ligjin e arsimit të lartë. Ligji i arsimit të lartë ka shkatërruar autonominë universitare duke futur qeverinë drejt drejtë administrimit. Përse u kujtuat kaq vonë për ligjin e arsimit të lartë? Ju keni protestuar, por nuk ka qenë kjo protest kaq masive. Përse vetëm tani që studentët u prekën në xhepin e tyre për tarifat për kreditet? Ne jemi, si thua, lodhur, madje nga herë bërdhet mërzitshëm, se aq shpesh, aq shumë kemi kritikuar ligjin e arsimit të lartë, për ne ai duhet rrëzuar tërësisht sepse është konceptualisht i gabuar. Shikoni, në historinë e gjithë popullit. Nuk mund të shndërrohet kjo proteste nesër me në një lloj reforme apo në një lloj rishikimi të në një kërkesë për rishikimin e ligjit. Në vitin 2014, kur 2013 tamam, kur qeveria mori përsipër këtë lloj reforme, çfarë bëri? Emëroi ca vet, shokët e vet dhe tha, do bëjmë reformë me këta. Që atëherë ne kemi thënë, duhet universitarët të zgjedhurit nga universitetet në mënyrë demokratike ta marrin përsipër reformën. Atëherë qeveria nuk na dëgjoi, sot do ta bëjmë, se na dëgjoi edhe më pak herë. Të dëgjojmë ministren e arsimit. Njëra nga kërkesat e studentëve ishte që të kenë një student në përbordet e administrimit. Studentët janë sot në përsenatet e universitetit. Në bord të administrimit ne nuk është që kemi pas një rast të tillë në vendet e tjera ku studentët janë pjesë e bordit, mirë po ne kemi kërku universiteteve që t'i hapim bledhet e bordeve të administrimit për studentët që ata të shohin dhe të ketë transparencë të plotë për mënyrën se si shpenzohen fondet. Qeveria mbulon në rreth 70% të kostos reale të studentit nëpër universitetet publike dhe ne mendojmë që është mirë që dëshihet mënyra se si shpenzohet ai buxhet bashkë me studentët. Megjithatë, zonja Shaini, ne dham disa shifra të cilat nuk i kemi nxjerrë ne, po i ka nxjerrë stati, sipas të cilave familjet shqiptare shpenzojnë 2.5 milion lekë përgjatë 5 viteve për një fëmijë në qoftë se e kanë në universitetet shqiptare. Dhe veçanërisht familjet shqiptare shpenzojnë shumë më tepër se sa gjitha familjet europiane apo edhe të vendeve të rajonit
për fëmijët e tyre student? Tani, tarifat vendosen nga universitetet dhe janë këto që janë për programet të ndryshme, janë të ndryshme. Ne, ajo që bën Ministri Arsimit, vendos tavanet në mënyrë që universitetet mos të shkojnë për te këtyre tavaneve për një kost të përballueshme nga studentët. Dhe brenda kësaj tarife, pasaj du të shojmë në momentin e parë që studentët janë gati, ulemi, të diskutojmë në këtë grupin e punës me universitetet, me studentët dhe me qeverinë. Po, të dëgjojmë edhe mendimin e profesorit Artan Fukës, i cili ka një eksperiencë jo vetëm shqiptare, por edhe mosimdhënie në Universitetin e Parisit. Profesor Fuga, me mbrëma dhe mirë se erdhët në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype. Edhe ju keni qenë një nga zërat kritik dhe në mbështetje të asaj që kërkojnë studentët. Keni kërkuar demokratizim, të menaxhohen teknikisht universitetet dhe të mbahet përgjegjësi edhe për cilësinë e mosimdhënies. Ju faleminderit Beti Po, sepse unë gjithsesi gjej rastin të falenderoj studentët, të cilët veç problemit të tyre dhe problemeve të tyre, dhanë dhe njëherë mundësin që çështja e cilësisë arsimit lartë dhe të vendit ti në shoqërinë e sot me shqiptare të rikthehet në debatin publik. Unë për këtë do të mendoja që sigurisht studentët kanë ngritur një problem, që është një problem që i prek në mënyrë të menjëhershme, si që është ajo tarifa absurde e detyrimit për të paguar për çdo kredit në provime të mbartura, një kërkesë dhe një, si të thuash, një lloj në thojza takse e pa drejtë. Por, unë do të thosha që këtu problemi është më i gjerë dhe mua më duket që unë të paktën, nuk... Ju keni kërkuar marrjen e 4 masave urgjente, shkurtimisht. Unë për veten time them që ky është një rast që veç problemit që kanë studentët, të rikthehet problemi në një ekuacion më të gjerë, që është raporti midis çmimit që duhet paguar për arsim, dhe kostos për arsim, kosto kolektive apo individuale apo familjare, produkti, sepse çmimi pa cilësinë e produktit nuk ka asnjë kuptim dhe nuk mund të merret në mënyrë të veçuar, dhe e treta qëllimi pse përdoret ky produkt, pra integrimi në jetën sociale. Pa këtë ekuacion me tre të dhëna, nëse ne do të ngelim vetëm tek çështja e asaj takse e cila sot me sa di unë është hequr, po që ajo po, është... Po, sigurisht si protesta do të vazhdoj dhe nuk bëhet më fjalë vetëm për atë taksë. Po, por unë them që ne duhet ta mendojmë si profesor, si pedagog, si intelektual, problemin edhe më gjërë, unë jam dakord me atë që u tha, që problemi duhet menduar në planin makro dhe mikro. Në planin makro, unë shikoj një kontradikt të madhe në shoqërinë shqiptare, që po nuk u zgjidh kjo, po nuk u bë një zgjidhje strategjike, që është edhe për tej, si thuash, një çështje të ditës së nxehtë, por që sigurisht duhet niset nga ajo, ne nuk zgjidhim dot asgjë. Çfarë kontradikte shikoj? E para, dia sot në botë është bërë shumë e shtrenjtë, është një produkt ndërkombëtar, një produkt i standardeve ndërkombëtare dhe nuk është një prodhim lokal. Në qoftë se profesor Arlin Qori na ka treguar shpeshherë nëpërmjet postimeve të tij në Facebook se në Shqipëri është më e shtrenjtë se në gjitha vendet e Europës. Jo, nuk e kam fjalën për shërbimin për dijen, po për ta marrë dijen. Janë dy çështje të ndara, e para produkti i dijes dhe e dyta çmimi i shërbimit për ta marrë të produkt. Mund të ndërhyni, në rast se keni diçka për të ndërhyrë. Kush do të ndërhyjë? Të ndërhyjë, pa problem. Po, profesor, ju dëgjojmë. Pra, këtu dia sot në botë, dia si produkt më vete është një produkt shumë i shtrenjtë. Nga ana tjetër, shoqëria shqiptare ka hyrë prej vitesh një model të një shoqërie shërbimesh që unë do ta quaja jo post-industriale, po para-industriale, e cila në një farë mënyre e përjashton dijen nga funksionimi i saj në një pjesë shumë të madhe të saj, dhe së treti në kushtet e globalizimit
ne jemi në një situatë ku në qoftë se ne nuk do mendojmë për riorientimin e ekonomisë shqiptare në mënyrë që ajo të rikthehet te dinamikave të që kërkojnë teknikë të zhvilluar, inteligjencë të zhvilluar, ne do hyjmë në këtë kontradikt të madhe. Po, pra, profesor, po ju falenderoj, qëndroni sërish me ne dhe na ndërhyni sërish në debat, nëse do të keni diçka për të shtuar, le ta dëgjojmë se çfarë thot zëri i qeverisë për këtë riorientim të sistemit arsimor. Ne arsye pse vlerësojmë këtë protestë është pikërisht për shkak se kanë ngërthyer edhe universitetin, edhe qeverinë, edhe të gjithë studentët në një diskutim për se si ta kthejmë këtë reformën në arsimin e lartë drejt arritjes së cilësisë më të madhe në universitetet publike. Dhe unë me të vërtetë po shpresoj që në momentin e parë që studentët janë gati të vinë dhe të bashkangjiten te grupi punës, të ulemi të diskutojmë dhe të shohim jo vetëm për cilësinë e arsimit, por edhe për mirë administrimin e universiteteve, të cilat sot e kanë autonominë që e kanë kërkuar në mënyrën më të mirë për ta përdorur edhe buxhetin që e kanë, po edhe buxhetin dytësor që e fitojnë vetë me të ardhurat e tyre. Ja profesor, një sekondë të thotë diçka Arlin Çori. Kush e paguan? Arsimi çfarë parimi është? Është e drejtë, e nëse është e drejtë duhet ta paguaj shoqëria, duhet ta paguaj mbas një sistemi taksimi ta qumë kështu progresiv ndershëm me kështu me radhë. Ama nëse arsimin e konsiderojmë ose arsimimin e konsiderojmë një mall çfarë doshëm, atëherë duhet ta paguaj klienti, në këtë rast do të ishte studentët e familjeve tyre. Këndvështrimi ose konceptimi qeveritar për arsimin është ky i dyti. Pra konsideron arsimin një mall të çfarë doshëm. Dhe këto janë dhe dokumentat komisioneve qeveritare që kanë hartuar këtë reformë, nuk janë thjesht interpretime tonat. E konsideron arsimimin një mall të çfarëdoshëm dhe përpasoj i e lë barrën e pagesës ti tek studentët dhe tek familjet e tyre. Ne duam ta kthejmë përmbys këtë logjik. Pra, ne themi që shteti duhet marrë gjithnjë më shumë përsipër. Tani, zonja zëvendësministre tha që ka ca këshilla studentor që na kanë kërkuar takim ose ne po ulemi. Shko, madhështia e protestës sot dhe masiviteti bazohet pikërisht fakt se nuk ka përfaqësues. Sigurisht, ka ca këshilla kështu që janë fantazëm, tre veta që thonë jemi ne, ca thonë që jemi ne. Nuk ka askush. Prandaj kjo protestë është e rrezikshme, le të themi, për qeverinë, është e rrezikshme për status quo. Askush nuk mund ta përfaqësojë. Janë koaguluar ca si thuaç, parime bazë. Kanë dalë aty, siç është shtimi i serioz i financimit të shtetit për universitetet publike, si përgjysmimi i tarifave, madje është hedhur teza masivisht nga studentët e arsimit publik falas. Ne kemi kërkuar, ju keni deklaruar se në vitin 2014 tarifat janë rritur sa për 5 vite të mëparshme rresht. Po, janë rritur, do të thënë, qeveria për herë të fundit, si thotë, i ka rritur tarifat në vitin 2014, po i ka rritur me një përqindje aq lart sa që ka kompensuar gjithë rritjen e mundshme. Kjo nuk është e vërtetë. Në viteve të viteve në vazhdim. Dhe arsyeja pse kanë ngrirë rritja e tarifave ka qenë se lëvizje studentore që në vitin 2014 e tutje pastaj kanë bërë rezistencë mjaftueshme që këto tarifat mos rriten më. Mirë po sot, shikoni, masiviteti i kësaj kërkese është aq i madh, saqë nuk mjaftohemi me, si thua, me status quo. Nuk mjaftohemi me të mbajmë tarifat kaq sa janë. Tarifat duhen ulur. Ata mbështesin që deklaroi kryeministri Rama ishin me qindra sot, mbushën rrugën e Durrësit, ishte një protestë vërtet befasuese. Mirë, mirë. Bara e çmimit të studimit nuk i bjen familjeve shqiptare, i bjen kryesisht taksa paguesit, deri në 70%. Jo, pjesa tjetër, pjesa tjetër paguhet nga studentët dhe nga familjet e tyre me një kosto. Keni dokument që referohen kësaj shifre, ma tregoni ju lutem. Dokumenti zyrtar, jo thjesht fjalën tuaj. Dokumenti që thoni 70% e paguan qeveria. Absolutisht. Po, absolutisht nuk është provë. Kostoja, e studimit është për 70% më lart se sa ajo që paguan studentët. Tu marr rastin e Universitetit të Tiranës, 65% Universitetit të Tiranës e paguajnë studentët. Në Universitetin e Tiranës më i rëndësishmi, janë këto janë shifra zyrtare. 60% në Universitetin e Tiranës e paguajnë studentët. Kush ka shifrat zyrtare? Ju keni shifrat zyrtare? I keni të dokumentuar, madje nga dokumentet e vetë institucioneve publike. Në Universitetin e Tiranës, universiteti më i madh, më i rëndësishëm në Shqipëri, studentët paguajnë 65% të tarifa. Madje kjo është arsyeja pse në bordin e administrimit Universiteti i Tiranës ka 4 përfaqësues dhe qeveria ka 3, sepse sipas logjikës së qeverisë, kush paguan? Kjo nuk është e vërtetë. Kontrollon edhe bordet e administrimit. Një nga ato që ju keni kërkuar është pikërisht rishikimi i mënyrës së funksionimit të bordeve që ju i quani qesharake të universiteteve publike. Më shumë se qesharake. Më shumë se qesharake. Dhe këtu kam një lutje për zonjën zëvendësministre me gjithë respektin për të personalisht që të mos marri përsipër gjërat cilët zvaren nga ajo. Çfarë duhet të them? Duhet të them që këtu problemi është që në qoftë se familjet shqiptare paguajnë dhe si thuash përballin një pjesë të buxhetit, duhet ta dim dhe
duhet ta pranojmë të gjithë që ky është një buxhet i varfërisë. Studentët, si thuash, ndjekin në mënyrë të varfër një dije dhe bile dhe profesorati është shumë i varfër, për arsye sepse dija sot, dija cilësore, kërkon shpenzime shumë dhe më të mëdha. Studentët nuk kanë mundësi të blejnë literaturë, nuk kanë mundësi të kenë abonime në revista, nuk kanë mundësi të, si thuash, të kenë kontakte me dijen botërore, nuk kanë mundësi të bëjnë stazhe e tjera me radhë, pra ky nuk është një problem që unë e zgjidh kështu apo se zgjidh kështu. Ky është një problem mbarkombëtar dhe unë jam shumë dakord me atë që thuhet se nga njëra anë është revolta e studentëve, e cila ka funksionin e vetë shumë emancipus, nga ana tjetër është mendimi i të gjithë aktorve, dhe i aktorve universitar, pedagog, student, po dhe i qendrave studimore, po edhe i prindërve, po dhe i aktorve shoqëror, pse jo sigurisht edhe politik, pse jo dhe digasterial, por këtu nuk është problemi që të vinë ata studentët bisedojnë me ne. Problemi unë do të ashtroja ndryshe, çfarë keni ju për t'i propozuar rinis shqiptare, profesoratit shqiptar, kombit shqiptar, dhe unë mendoj që këtu jemi mbrapa. Jemi mbrapa sepse refleksioni dhe reflektimi është i vonuar. Po, është profesor, shumë i vonuar dhe në qoftë se më lejoni për bordet, unë po të them që për bordet, unë nuk jam dakord me studentët në këtë pikë, që ata kërkojnë që një student të hyjë në bord. Jo, kjo nuk do të sjellë asgjë. Bordet e universiteteve publike sot janë pas një lloj legjitimiteti. Megjithatë, profesor, le të mbetemi tek pikat që kërkojnë momentalisht studentët. Zoja Shahini, nesër do të jenë sërish studentët në profesor ndjes. Të pyes diçka zonjën zëvendës ministre, nesër studentët do të jenë sërish në protestë. Ju sot u smrapset vetëm me një prej kërkesave të tyre, ndërkaq ata kanë deklaruar se janë të vendosur për ta vijuar protestën deri në fund. Ne i presim, si thash, ne jemi prapë në ministri, ata janë aty nëse kanë, e përzgjedhin personat që janë të gatshëm të vinë, të diskutojnë, ne me njëherë do të fillojmë punën që të adresojmë të tri pikat, ashtu si që kanë kërkuar ata që të diskutojmë së bashku me universitetet dhe me ta. Sa i përket konviktëve, kryeministri e pati një postim më herët, nështë edhe kini pa, janë dikun 18 milion euro që janë shpenzuar deri tani për konviktet dhe është një plan tjetër diskutimi. Mirë është bërë që se janë shpenzuar për konviktet, por kërkesat e studentëve, profesor Alin Qori, nuk janë vetëm për konviktet. Shikoni, sa për qindë studentëve jetojnë në konviktet? Vullneti nuk negociohet, ose e ke, ose nuk e ke. Tani, qeveria, a ka vullnet të arrisë seriosisht bugjetin e shtetit për universitetet publike? A ka vullnetin të ullë tavanin maksimal tarifave që të mundësoj pasaj universiteteve që të propozojnë tarifa më të ullë apo jo? Dhe kjo gjë nuk mund negociohet. Qose qeveria e ka vullnetin, del nesër, kryeministri apo ministra dhe thot, ne kemi tashmë një vullnet të ri, ndrua mendje, deri dje, u shërbenim korporatave private që quhen universitete private, sot po dëgjojmë masën e madhe studentëve dhe pedagogëve. Pra, vullneti nuk negociohet, mund negociojnë gjëra sasiore, kaq apo aq, po vullneti është i panegociueshëm, ose e ke, ose nuk e ke. Beti, a ka mundësi të ndërmjet për bordet njëherë? Bordet janë të ndara në dy pjesë. Një janë të emruar nga Ministria e Arsimit dhe janë individ të cilët nuk kanë asnjë lloj legitimiteti të brendshëm, as profesional dhe as statutor, që të drejtojnë financat dhe menaxhimin e universitetit. Është faji reformës në arsim, profesor, duhet ishin ngritur pedagogët, por me sa duket pedagogët nuk e ndjen rrezikun, disa prej tyre kanë interesin personal dhe tani që rreziku i ka ardhur pranë, tashmë kanë ngritur krye edhe ata bashkë me studentët. Unë ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype, faleminderit, ju falenderoj edhe juve profesor Alin Qori, edhe zëvendës ministrën e arsimit Besa Shahini.